Unë ju falenderoj se pori, mas pori sponsored, pastaj edhe menaxhuesit e kësaj konference. Unë jam Hashëllumnica, merrem me programat për personat veprë dhe me shikim të dobësuar për platformën e Androidit. Unë i kom bërë për mi 10 aplikacione në gjuhën shqipe që mund të shërbejë personat veprë dhe me shikim të dobësuar gjatë jetës dhe për ndryshmërisë tyre, sigurisht edhe gjatë studimeve, në bashkëpunim me Naim Lezin dhe Mimoza Zenullahun. Aplikacionet tash do t'i cekë një nga një, por besoj që unë premton koha edhe mi demonstrue. Aplikacionet janë kamera selfie, që shërben për me bë foto një personi verbër veten apo dikon tjetër. Pas aplikacioni tjetër është ora në shqip, që shërben për me ndëgju orën një personi verbër, varësisht prej kohë dhe kur është ora fikse. Në këtë aplikacion i konfut zëra ndryshëm, si nga ona femna, ashtu dhe nga ona moshkojve. Në këtë aplikacion konfut edhe zëra nga Kosova, Shqipnia dhe Maqedonia, pasi që deri me tani jam i vetmi në trojës shqiptare që konfut aplikacionë për personat verbër dhe me shikim të dëpsuar. Pastaj, aplikacioni tjetër është renditja e 6 pikave të Braille-it, ku kjo aplikacion shërben për me mësunja personi i verber dhe me shikim të dobësuar renditjen e 6 pikave të Braille-it, formën e tyre. Pastaj aplikacioni tjetër është shkronjat në Braille, ku kjo aplikacion shërben për të mësu shkronjat e Braille-it për një personi i verber dhe me shikim të dobësuar. Gjithashtu është aplikacioni tjetër për numrat në Braille, që e ka qëllimin që timson numrat e Braille-it dhe formën e tyre. Pastaj aplikacioni tjetër është informimi për bateri, ku kjo aplikacion shërben për të ndëgju personin e verbër zbritjen e baterisë apo ngritjen e baterisë. Pastaj aplikacioni tjetra është edhe një loja me argëgjujtje, ku kjo aplikacion ja mundson personin e verbër më argëtuar, pasi që e dim që nuk është e lehtë një personi verbër jeta e tina, menajt ndoshta me në shpim me urë të tëra pa u arketue. Kështu që ka dhe aplikacionet tjera, po nuk do të ceku për shkak se besoj që do të filloj për demonstrimin e tyre, pasi që edhe koha pak është e limituar brenda 10 minuta, besoj që do të përfundoj. Tash do të demonstroj aplikacionin kamera selfie në gjuhën shqipe për personat verbër dhe me shikim të dobësuar. Do sa pak mundrihet edhe dora. Aplikacioni tjetër është ora në shqip, ashtu si që ceka, ta dëgjojmë. Ora është 10:35 minuta. Pastaj kjo aplikacion ka edhe zërat e tjera, po për shkak orës nuk do t'i demonstroj. Vazhdojmë të aplikacionet tjerë. Shkruajt në Braille, klikajnë e të. Shkronja A e para, shkronja B e para e dytë. Këtu në ekran shifën edhe me pikat e Braille-it, për ata për shembull që janë shkurtpamës, ndërsa me Z e tregon për ata që janë kryesisht të verbër. Vazhdojmë. Shkronja C e para e katërta, Q e fort e para katërta gjashta. Shkronja 2 e para, 4-ta, 5-ta. Vazhdojmë të aplikacionin tjetër. Numrat në Braille. Numrat
Braille. Numrat në Braille dalojnë nga shkronja përmes parashenjes të numrave, që është e treta, e katërta, pesta, gjashta. Numri 0, parashenja e numrit, pastaj e dyta, e katërta, e pesta. Numri 1, parashenja e numrit, pastaj e para. Numri 2, parashenja e numrit, pastaj e para, e dyta. Vazhdojmë të aplikacionin tjetër. Loja me hargjujtje. Zerdat në lojen me hargjujtje. Verzioni 1.1 ka ashen lumnica dhe në emlezi. Nëse tallback është aktiv, duhet me dy gishta që të luajmë loje. Mirë si rundi 1, pike shenuar 3. Brenda rrethit, 2. Brenda rrethit, 4. Brenda rrethit, 6. Brenda rrethit, 8. Hëmbët, 8. Brenda rrethit, 10. Brenda rrethit, 12. Pikat në këtë rënd janë 12. Hargëgjuajtje 12. Totali pikëve është 20. 4. Rundi 2, pika shenuar 6. Vazhdojmë aplikacionin tjetër. Tash është renditja 6 pikave të brajlit. Vazhdojmë. 6 pikat e brajlit u shfaqen në ekran. Pika e parë. Këtu në ekran shifen 6 pikat e brajlit, ku në përmes këtyre 6 pikat shkruhet edhe alfabeti i brajlit, po edhe numra që janë të pikësimin përgjithësi, vetëm se duhet me kombinime. Ti të gjojmë një nga një. Pika e dytë. Pika e tretë. Pika e katërt. Pika e pest. Pika e gjasht. Këtu e programat për momentin që i kam në telefon, por ato tjerat nuk i posedoj për momentin këtu në telefon, se s'kam qenë ashtu mjaftueshëm i përgatitur për këtë konferencë, po besoj që me kaq mjafton.